1238 turistë huaj, shumica të cilëve nga Japonia dhe vendet e Azisë Lindore, kanë mritur në Durrës këtë sezon vjeshtor me kroqirën Ocean Dreams. Anija turistike me gjatësi 205 metra dhe personel 391 vet, është ankoruar sot paradite pa probleme në kalatën 5 të portit më të madh të vendit. Nga agjencia Prisë, mësohet se anija turistike që vjen për herë të parë në Durrës ka sjell turistë nga 24 vende të ndryshme të botës. 886 prej tyre vijnë nga Japonia, përkatësisht 94 dhe 93 janë shtetës nga Kina dhe Tajvani. Nga Singapori, Malajzia dhe Hong Kongu më rrinë përkatësisht 47, 21 dhe 25 turistë të tjerë. Pjesa tjetër vijnë kryesisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Tajlanda, Korea e Jugut, Kanadaja, Britania Madhe, Spanja, Gjermania, Holanda, Australia, Belgjika e tjerë. Një pjesë e turistëve kanë dalë nga mjediset portuale për të vizituar qendrat arkeologjike dhe muzeale të Durrësit. Ndërsa më shumë se sa 20 autobus me turistë të tjerë janë nisur drejt Tiranës, Krujës dhe Beratit. Ocean Dreams me flamur të Panamas ka lundruar natën e kaluar nga Dubrovniku drejt Durrësit, ndërsa në mbrëmje vonë do të vijë udhëtimin drejt ishullit të Korfuzit.